kam njoftuar, ka fjalën zoti Taulant Balla, pastaj ju. Do të kishte qenë e udhës që diskutimi për këtë akt normativ të kishte natyrën e një diskutimi të quajtur ceremonial. Ky moment do të kujtohet gjatë në historinë e Shqipërisë son, sepse natyrshëm që nga sot e për shumë vite, shumë breza, këta dy flamurin do të qëndrojnë gjithmonë bashkë. Flamuri ynë kuqezi dhe ai i Bashkimit Evropian, sepse rruga e Shqipërisë drejt antarësimit plot në Bashkimin Evropian në 19 korrik mori një ose kaloi një etapë tjetër. Ata që e njojnë sa do pak procesin e din që nga ky moment, procesi përmbyllet me firmosjen e marveshjes së antarësimit dhe prej ati momenti ratifikimi marveshjes nga parlamentet e gjitha vëndeve antare dhe aderimi plot në Bashkimin Evropian. Dhe unë nuk e gjej dot përgjigjen e pyetjes që të flasish në emër të shqiptarëve, se cili prej nesh si parlamentar flet në emër të atyre që e kanë sjellë sot, të flasish për një çështje si kjo dhe të sjellish tu të gjithë vrerin që të buron kundër Shqipërisë. Nuk hyun të bëj diskutim fare me parafolsin, por e kam me ata që folën në emër të opozitës. Para folësi e ka të shkruar në balë, ka bërë sa herë i është dhënë mundësia gjithçka kundër interesave të Shqipërisë. Sa herë i është dhënë mundësia. Por, e vërteta është që do kisha mirë pritur sot, si çdo qytetar shqiptar, që mbrëm dhe dje përmes televizionit është njohur me një prej vendimeve do të quaj unë më të rëndësishme në aspektin e sigurisë të ndërmarrë ndonjëherë nga një qeveri shqiptare. Minimalisht në foltorën e kuvendit Shqipërisë, dikush e bëri zoti Ali Bej, si kryetar i grupit, kryetar i Partisë Demokratike në detyrë, nuk e di çfarë detyre ka, që dhe tha se u mor ky vendimi me tre fjalë. Ndërkohë që kjo gjëja sot është objekti, është çështja që merr vëmendjen kryesore pothuajse në të gjitha mediat botërore. Vendimarrja e Shqipërisë është një vendimarrje sovrane, e konsultuar për ditë me radhë me partnerët tanë strategjik, të cilët gjej rastin t'i falenderoj që kanë reaguar me shpejtësi, në fakt kanë reaguar që në datën 15 korrik, kur Shqipëria ishte objektivi kryesor i një sulmi, një agresioni kibernetik, dhe tani e tutje do të fillojmë të mësohemi, në fakt ka shumë vende. Kur u godit Britania e Madhe para disa kohësh, të gjithë u habitën se si u paralizua gjithë transporti dhe si u paralizua gjithë rrjeti dhe gjithë infrastruktura digitale e vendit. Shqipëria në fakt në 15 korrik u godit nga një sulm i sofistikuar i cili kishte për qëllim azgjësimin e gjithë infrastrukturës digitale të qeverisë dhe bazave të dhënave që dështojnë në mënyrë të suksesshme.
Dhe pastaj do ishte e udhës që gjithë ata që nxituan të dalin nëpër konferenca shtypi, e mbani mend apo jo? Edhe në zyrat e shtypit filluan konferencat e shtypit, të cilat dënonin qeverin, kritikonin qeverin. Po mirë sot, çfarë do thoni? Se një gjë është e sigurt, asnjëri nga ju, kjo është e sigurt, nuk ka mbajtur dhe nuk mban kraun e Iranit. Kjo është e sigurt, nuk ka këtu në kuvendin e Shqipërisë, as nuk ka pasur, as nuk do të ketë. Por e vërteta është që qeveria shqiptare ka marrë dje një vendim i vështirë, por që është tërësisht i bazuar në prova konkrete, të cilat kanë dalë për pasoj e një hetimi të thellë, ku kanë marrë pjesë edhe strukturat më të specializuara të vendeve anëtare, se një ndër katër grupet e terrorizmit kibernetik të përfshira në të sulm, ka qenë i përfshirë dhe në sulme ndaj vendeve të tjera, miket Shqipërisë dhe këtu rëndis Arabinë Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe, Kuwaitin, Jordaninë dhe patjetër Izraelin. Dhe të gjitha këto, dhe të gjitha këto prova, kanë arritur në konkluzionin pa asnjë hije. Nuk ka asnjë dyshim që pas këtyre sulmeve fshihet autorësia e drejt për drejt e Republikës Islamike Tiranit. Dhe kjo do të ishte qenë, jo pa qëllim fola në fund, në emër të grupit ton, sepse nëse unë do të kisha qenë në opozit, në vendin tuaj, gjën e parë në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, atyre referohe, do të thoja që ky është një moment ku ne, natyrshëm, duhet jemi të gjithë bashkë. Përsa i përket çështjeve të integrimit evropian, çështjeve të sigurisë kombëtare, dhe kjo është një prej atyre çështjeve themelore të sigurisë kombëtare, ne nuk duhet kemi dallim. Dhe meqense jam tek çështja e vendosjes së flamurit të Bashkimit Evropian për krah flamurit ton kombëtar, duhet i bëj një thirrje çdo institucioni publik në këtë vend, edhe në modelin e kuvendit të Shqipërisë që ne duhet të zbatojmë urgjentësisht këtë ligj, sepse akti normativ ka fushinë e ligjit prej ditës kur miratohet, sot ratifikohet nga kuvendi. Dhe po ashtu, në vijim të asaj që kemi dakordsuar në konferencën e kryetarëve, ne sot ngrem një komision të posaçëm për të ndryshuar dhe për të përqasur rolin e kuvendit të Shqipërisë me fazën e re të integrimit evropian të vendit, me fazën e re të procesit të antarësimit, ku mirëpres rolin e pazëvendësueshëm të opozitës. Roli i kuvendit të Shqipërisë është shumë i ndërlidhur me rolin e opozitës dhe procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian në rolin që luan kuvendi është shumë i rëndësishëm. Jo pa qëllim, opozitës i është besuar edhe drejtimi i Komisionit Parlamentar për Integrimin Evropian, edhe drejtimi i Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian. Dhe zbashku të vijojmë të rrisim kontrollin parlamentar mbi këtë proces, të tregojmë që kuvendi ka rolin e udhëheqjes së këtij procesi, natyrshëm duke u fokusuar tek roli ynë primar, ligjbërja. Kuvendi i Shqipërisë është i vetmi autoritet në hierarkinë institucionale të vendit që ka autoritetin themelor, bëjmë ligjet, të rrisim cilësinë për afrimin e legjislacionit, të kontrollojmë sa më shumë që çdo ligj që vjen me objektiv për afrimin e legjislacionit të ketë një përafrim sa më të madh, në mënyrë që bëjmë detyrën që na takon. Sa për të tjerat, për tradhtira, për babzira e për gjithçka tjetër, ajo që ja kam thënë shpesh, është në turpin e këtij kuvendi që një non grata
nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe dhe mos u habisni edhe nga Bashkimi Evropian. Jo vonë, vazhdon të livadhisi i qetë, ndërkohë që një nga gjithë ajo përbetim gjatë gjithë verës se opozita do bëjë namin, me sa duket vetëm dasma është lajmi i madh i kësaj vjeshte. Faleminderit. Fjala për zotin Tritan Sheu, përgatitet zoti Boçi. Faleminderit zonja kryetare, të nderuar deputet, koleg, të ndërdashur qytetar. Padyshim që unë do ta votoj këtë akt normativ. Duke konsideruar në planin e imazhit, në planin deklamativ shumë të rëndësishëm për vendin tonë dhe shumë të mirëpritur prekohsh për ne të gjithë shqiptarët.